Mbetet ende një enigmë vdekja efektive të policisë së Shkodrës, i cili u gjeti vdekur në uret e lumit Kir. 52 vjeçari, babai 7 fëmijëve, po shkonte në punë, ku është gjetur më pas i vdekur pranë zallit të Kirit në Shkodër, edhe pse është ende e dyshimt se çfarë kërkonte 52 vjeçari në këtë zonë. Burime pranë policisë së Shkodrës bëjnë me dije se dyshimet e para lidhen me vdekje natyrale të efektive të policisë Det Shkalla. Sipas analizave dhe ekspertizës mjeko-ligjore të bërë pas vdekjes së 52 vjeçarit, raportuat se shkak i vdekjes është bërë ataku kardiak. Sipas dëshmive dhe të familjarëve të viktimës, Shkalla prej disa kohë zhvuante prej problemeve shëndetësore, por grupi ekspertizës një kampion të gjakut të 52 vjeçarit e ka dërguar në laboratorin kriminalistik në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit për hetime të mëtejshme. 52 vjeçari Det Shkalla humbi jetën një ditë më parë rreth orës 14, ndërkohë që ende nuk ka dhënë zyrtare për ngjarjen.